keni pyetje të pak personale dhe me spec. Jena pi Kosova Infos, edhe pyetja jone e sodit, është, a i dini regionet e Kosovës? Edhe. Ka qarë Niku, ne e dini? Po. E dini? Po. Atëhere pyetja jone e sodit është, që ka thonë ka qarë Niklia, kure ka po aeroplanin? Ja, se di vëllë. Asistent? Nuk e di. Seriozisht? Ja, jo. Seriozisht se dini? Ja. A dhe një aftë regu, e hopë shpërblimin, pa a dhe një aftë regu, ka thonë këshi, no, farsë rehekrit. Jena pi Kosova Infos edhe pytja jo në sotit është, a i din regionet e Kosovës? Jo, se di më të vërës. A i din ku është Kaçaniku? Po, e di ku është Kaçaniku. Oke, okay. Që ka thonë Kaçaniklia kure ka po aeroplanin? Për vërë se di. A i din zonë? Jo, vëlla, se në se di. E hosh përblimin, pa adoni mi aftregu për gjigjen. Për gjigjen. Ka thonë këshi par sorë rehekrit. Sorë rehekrit. E së tete. Jena pe Kosova Infos dhe pytja jonë është, jena në rangun e pytjev serioze me përgjigje që sharake. Dhe me thonë, mos e merë shumë nga zemrës edhe nëse hupë. Kime fitur një shpërblim prej neve, nëse edhen. I den teritorin e Kosovës? Po. Paka shumë po. Po. Edhen ku është Kaçaniku? Po. Qka ka thonë Kaçaniklia kur ka shku, kur e ka po aeroplanin? Non. Tet. 7. Qëpa shumë rejkët? Bravo! E ke fitu një duks prej Moda City. O. Ku është Kaçaniku? Keni për Kaçanikun? Nuk jeta i këto kështë po, se... Po, dhe me thonë, keni për Kaçanikun? Ferizoj Kaçaniku, honi po. Elezi, dhe me thonë, janë ka qkojsh për kufje me Macedonin. Ok? Ok. Kaçaniku është një zonë, një qytetë, e cila është veri lindjet Kosovës, e cila është një qytet jashtëzakonisht shumë i mirë, është kopi pasi Prizreni. Okay. Pyetja jonë është, nuk është për Kaçaniku, për diçka, po, çka ka thonë Kaçaniklia kur e ka po aeroplanin? Së di. A do më ta tregu? Fat. Ka thonë ku që farsor rehekrit? Mi e mbrama. Ju i keni pytje të pak... Me spec. ...personale dhe me spec. Ok, atëre... Pytje pak si matë përgjithshme me pak. Ok, që pytje matë përgjithshme. E di në regionin e Kosovës gjithse? Relativisht mirë e di... Kaçaniku, e di në ku është? Po, gjithse se... Ok, Kaçaniku Tiraf pika. Atëre, Kaçaniku, Kaçaniklia, kure ka po për herë të para i rëplanin që ka thonë. E më kënë gështohë, nuk e dishtë. A do më të tregu përgjigjen? Po, mëre gjithë se si. Këshi farsor e hekrit? O, shumë e bukur. Po, kom të gjuhë kështu tërqesh lezet havo. Pash, mos qashtu në gjajshë, më diqka po mirë. Qaj ka thonë Kaçaniklia kure ka po aeroplanin? Pa, ta pak e kanë. I ka thonë që se urrë me krau burë. Se ata, po se urrë me se ndjetër anë e së më banë. Me kratë hekrit e burë. Dhe rau ka thonë këshurë, këshi në në farë sërë hekrit. Po, hëdhe. Oke, që ka thonë Kaçaniklia kërë ka po aeroplanin? Jesë di. Të rojnë a fatira tjetër të ozemë. Pa ndeshëm shumë më kafe.